Horoskopi ditor e hën 18 shtator 2023. Dashi, jeta juaj në çift në përgjithësi do t'jetë mbrojtur nga planetët. Do të kaloni momente shumë të këndshme edhe pse për shumë pasion. Yjet do të jenë ata që do t'ju mbështesin më tepër. Beqarët po pushtohen nga një val sensualiteti. Do t'jetë edhe një ditë me shumë takime të papritura. Shfrytëzojeni mundësitë. Të ardhurat tuaja do të fillojnë të marrin të tatpjetën. Prandaj, më shumë kujdes me shpenzimet. Demi, mjedisi yjor do ta bëj jetën në çift edhe më të bukur sot. Secili prej jush do të mundohet si ta bëj më të lumtur tjetrin dhe përfitimi do të jetë ai që prisnit. Nëse jeni vetëm, gjithçka është e mundur. Disa do t'ja kalojnë mirë nën praninë e miqve, por disa do të kalojnë edhe dashurinë e shumë pritur. Merrni masa të rrepta në planin financiar sepse më vonë do t'ju lindin shumë probleme. Binjakët, nuk do të keni fare sens humori sot dhe do të reagoni keq pas çdo kritike që mund t'ju bëj partneri. Mundohuni të flisni më shumë me të që gjërat të shkojnë më së miri. Dita sot me përbeqare do të jetë shumë e favorshme. Dëshirat që keni pasur për një dashuri të veçantë do të realizohen. Edhe pse financa do të jenë pak të dobta, yjet do t'ju ndihmojnë ta kaloni mirë ditën. Përfitoni nga këto mundësi. Gaforia. Nuk do të jeni aq romantik dhe ndërimtar sa zakonisht, por yjet do të krijojnë një marrëdhënie më të ngrohtë dhe sensuale për ju. Beqarët duhet të tregohen të vëmendshëm sepse do të kenë shumë mundësi të takojnë një person të veçantë. Nuk do të keni asnjë problem me financat sepse dikush do t'ju mbështesë mjaft. Nga ana tjetër do të tregoheni edhe ju të matur me shpenzimet. Luani. Atmosfera për çifte do të jetë konfliktuale. Ka shumë mundësi që ju të debatoni me partnerin për gjëra të parëndësishme. Kujdes dhe mos i tejkaloni limitet. Beqarët do të ndihmohen shumë nga yjet, të cilët do t'ju sjellin një dashuri shumë të bukur. Mos e lini këtë mundësi t'ju ikë nga duart. Në planin financiar do të keni probleme dhe të gjitha këto fal pa kujdesisë tuaj. Merrni masa shumë shpejt. Virgjëresha, keni nevoj për intensitet në lidhjen tuaj dhe partneri do të jetë në gjendje të arrijë këtë. Ambienti në përgjithësi do të jetë i mirë për të gjithë. Edhe beqarët do e ndjejnë shumë peshën e të qenit vetëm. Kësaj herë do të takoni personin ideal në një moment të papritur. Përgatituni. Shmangni shpenzimet e panevojshme, për ndryshe do të keni probleme më të mëdha me financat. Peshorja, jeta juaj në çift do të jetë harmonike fal mbështetjes së yjeve. Ato do të rizgjojnë sensualitetin dhe do t'ju ndihmojnë të vendosni dialog me njëri tjetrin. Beqarët do të jenë më të hapur për të njohur persona të rinj. Klima do të jetë pozitive dhe ju do të ndiheni mjaft mirë. Financa do të jenë të qëndrueshme. Mund të mos rrezikoni shumë para se të merrni një vendim të rëndësishëm. Akrepi. Jeta në çift do të jetë tensionuar. Do të mundoheni të impononi mendimet tuaja për gjithçka dhe kjo nuk do t'i pëlqejë partnerit tuaj. Ndryshoni me njëherë taktik, sepse do të keni probleme të mëdha. Beqarët do të jenë shumë joshës, por përsëri nuk do të kenë më shumë se sa një aventurë. Sa i përket financave, nuk duhet të merrni sot asnjë vendim të rëndësishëm. Tregohuni më vigjilent se më parë. Shigjetari. Marsi do të sjellë për disa nga ata që janë në çift një takim eksploziv. Kujdes, sepse pasojat mund të jenë shumë të rënda. Beqarët, edhe pse ende nuk e din mirë nëse ekziston apo jo dashuria e vërtet, do të krijojë një lidhje. Do të keni fat dhe një takim interesant. Financat nuk do të kenë ndonjë ndryshim të madh. Mundohuni të gjeni mënyrën për t'i rritur. Bricjapi. Të dashuruarit do të kenë një ditë të qëndrueshme. Edhe pse do e lini veten të udhiqet nga ndjenjat dhe emocionet, përsëri nuk do e dini mirë se çfarë doni. Beqarët do të jenë sensual. Vendosmëria për të gjetur personin ideal do t'ju bëjë të arrini atje ku doni. Në sektorin financiar duhet të jeni strateg gjatë gjithë kësaj dite në mënyrë që buxheti të përmirësohet. Ujori. Do të jeni shumë sentimental sot.
Nga ana tjetër, xhelozia do të jetë më e seksuar se më parë, çka mund të shkaktojë dhe probleme. Beqarët do të jenë mjaft charmant dhe do të tërheqin vëmendjen e të gjithëve. Përfitoni nga kjo ditë për të bërë vetë atë që doni. Yjet do të përmirësojnë mjaft buxhetin tuaj. Çdo gjë do të jetë në ekuilibër dhe ju do të jeni padyshim të qetë. Peshqit. Edhe pse do të jeni paksa të shqetësuar për diçka në lidhjen tuaj, gjërat do të shkojnë mirë. Mund të filloni dhe projekte për të ardhmen. Për beqarët, atmosfera do të jetë mbushur me pasion. Për disa mund të ketë edhe një dashuri me shikim të parë. Mund të jeni të vëmendshëm në çdo moment. Me financat do të tregoheni të kujdesshëm. E dini mirë gjendjen tuaj dhe do t'ju vini fre edhe shpenzimeve.